dova dje për punën e këtyre ISIS, unë se kuptesin. A janë muslimana, që janë? ISIS. Çaj ISIS. Mbrojtje pra popullit musliman të Sirisë për shembull, apo të Palestinës, apo të Egjiptit. Po i luftojnë për xhikat. Dhe me thonë janë të mirë. Dakor, ato janë të mirë, po shteti deve luftu. Dhe me thonë, lojme të pensar në qipë, dhe me thonë të mirë. Ma dysh me vra njerë, dyshka e kanë të mirë. Po të me dysh të kanë vrapta. Dhe me thonë ata janë të mirë, si vrasin njerë të? Bukur, ajo avon e lojnë e bukur që u burra e vra me Bin Ladenin. A kanë vra Bin Ladenin? Po të shpën nga deni të burë mirë. Organizu për me vra Bin Ladenin. Po mirë se shalë, nga deni. Në 28 vjet që kanë marrë pjesë në vrasjen e Bin Ladenit, 26 vjet janë vrarë. Janë urtëdjavë këtu avionin. 26, të avon mam italiane. Nërta lëmet ma rale.